teje, ose gjykimi tanë që Jo, është jo, aty, e kish kthy momenti kur ka apliku për me marrë vizën. Me pas probleme të vogla, ai që aty kish thonë qërt, i pas këtë telashe të vogla, s'po ta dhuna Ata vizën. vizat i kanë marrë si grup me Pa ai referat tjerë. A ti ja ka dhonë FIFA vizën, qysh ja ka dhonë krejt arbitra Po, që pra, kanë me me referu grup i në kanë marrë, me qëto. shku në botëror. Blanko, tonë ja ka jep. Mirë po, se cili që ka ca se telashe e kthen back, e kthen mbrapa. Mund më shku në Kanadë, në Amerikë s'mën hen. Ka plot shqiptar në Kosovës që nuk mund me hi në Amerikë që kthehen si ai. Plot qytet. Sa të dush. Madje ki edhe në shtet, në qeveri. A duhet të Apo kupton? A duhet gjykohet FIFA këtu? Absolutisht Që po. nuk e A ka di pse se verifiku një Dëgjëm. person cilin Po FIFA E nuk ka marrë? Te o bujar. FIFA A u nuk qajo gjykohet FIFA? Ose sepse a mund nuk e ka gjykohet FIFA FIFA nuk e ka A u këtë- se qajo ka FIFA? toleru. FIFA nuk e ka A u informacionin qajo që e kanë këta, Nuk dhe e ka s'kuzojnë FIFA Andalusa, se ka informacionin që e kanë Amerika. Jo. FIFA e ka mundësinë me ditë saksisht. Për FIFA-n është okay gjyshto. Qysh është okay? A kanë sistem FIFA që referat që Po, referojnë po, lidhje? nëse Që ta- referojnë Çka? bujnë penalla dhe Na mes, referojnë e qysh ka lujt në rest mundësi- ashtu të na. Më fal, A qysh kanë ka licencë të FIFA-s? Po. Qysh ka mundësi... Hipotetikisht, njënin për që atyne mund Se me ka t'jenë dhënë shpejt. botëror. Alo. Se Ramiz Hajde, po Adnan, më fol. Adnan, lutem. Po, qysh ka mundësi Ramiz? Allah, ban me fulat noni? Okej. E faleminderit. Qysh ka mundësi një refer me kthy kur ai është komplet me letra prej FIFA, prej, domethënë ai s'ardh me Edhe një i licencum, edhe A? Adnan, Amerika i vetmi shtet në botë, Amerika e këtu bankë, kallzu ose pak do edhe më kallzu kundër Amerikë shtëpisë fakt ma- që është a? Amerikë, do më kallzu që është Amerikë edhe Jo, po çka jo, duhet. s'është ajo, Po, jo. po, A ka bash ajo. intervenu tash shtëpia më madhe e futbollit për këtë rast, Dëgjëm. do të thonë duhet me shtim. Ata janë Jo, organizatori. S'kan autoritet. FIFA është organizatori botërorit. Kush do që të ban organizim? Ramez, më fal, çfarë pasaporte ka? Merret një në refer? Thonë, më FIFA që nuk merret e në kanë organizim sitonën. garës, Jo, po pasaportë, me hy me dalit merret Jo, jo, po, Amerika, më vi, jo, jo, vet, vi, ata janë Ken ata janë Snuza e shefat ka gjithsesi. pasaportën e Republikës Kosovës. Viza i qitet si kun aty. E veç që letrat, ftesa për me shku, për supozojmë Genci me referu në Amerikë, i vje ftesa prej FIFA-s në ambasadja Që sa këtë refuzohet terminit. FIFA vëlla që transfer E që të kallzoj tash pse? Sepse FIFA edhe në Ballkan ka Ky është debati më i madh që është duke u zhvillu Edhe- me njerë pas asaj çfarë ka ndodhur. Bujar, është Për shumë rëndësi arsyen që se ky element. FIFA Që nuk pse ka FIFA toleruar më parë gjëra të tilla, sidomos është një Sepse rast su lujt në Amerikë. i një kampionati, po. Su lujt Është në Amerikë. Është një rast i një Në kampionati Miami ti të kallzoj apo ka Jo, në unë cilin po i qysh- mohohet hyrja shtetit të Izraelit në kampionat Unë U17 kur qysh të edhe kuptoj, FIFA hiç, ndërhyn, është shumë ja interesant. merr drejtën vendit Nikoqir, edhe organizon dikun tjetër, e përjashton vendin Nikoqir, e lejon. Po, po, në këtë rast Amerika nuk nuk Evropa po, ju me lindore, me që s'po shkojnë në maga, që ky Ballkani jun ka gjyqtar kriminalc, në kuptimin e domit që ja bojnë sportit futbollit. Gjykojnë lojnë në reshta, i dinë rezultatet, ky edhe në Kosovë. Që ata bojnë stejnë FIFA-s, edhe të UEFA-s, që ata marrin pjesë, Nuk o kë e gjyqtari, gjyqtari më e mirë që është shpon në O, kampionat. zotni, 25, o, ngam, nuk ngam, është ngam. që i ka A kjo ki durim afera, vesh ato 2 minuta nëse me ke ngu tani ikën ti lezu bane për ato gjyqtarë, kolli. Ku mi, ku mi, ku mi këqyr ato, Bane nuk kolli. është pjesë e kësaj. Këty të tjerë veç i ka dalë një mbjemën që ka lidhë, se te ditë Jo, që ka jo, jo, ndodhin, si ka dalë një te ditë që ka mbjemën. ndodhin shumë shtete, Shtete, i përzihet departamenti emrin nuk amerikan, ishen, edhe të thënë mrapa, nuk e kanë këtë telosh, hiç. Kur të Arsyeja verifikojnë atë që zyrtare dojnë na ishte fal. arsyeja në State Department, Qa ka arsyeja zyrtare e Po. stopimit dhe kthimit mbrapa Po. të gjyqtarit. Po. Jeshin shqetësimet për lidhje Shqetësime, me po. për lidhje ose, thet, Ose. asocime me persona Po. të dyshuar për organizata terroriste. Po, Pik. po, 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 dysh E pa tash, dyshu. Pse se ka SBO verifiku, pse se ka thet, verifiku? Për neve është i papranueshëm. A dikush Amerika, me o Ramez, territorin Amerika ta e ta lëshon SBO-s. satelitin, që pak mi ty Që që shë aty mora ato që në Kolumbi, po. Po le. Po mendoj që veç skandal është. Skandal, bre, skandal thjesht. Skandal. Ja ka ja ka vrasë. Jo, deri ka më puna kështu. s'ka dasht, se këtu është 104 ndeshje, a pojmë kështu, hajde. Po, Amerikanët e bojnë, e kanë janë 104 shteti ndeshje, botë, pa ka ndërhyn ka me 8 kod veta dikush, si gjyqtar. kur Trumpi, e, a di çfarë Nuk kjo? është- Si kur 8 Trumpi, veta, kjo është 8 si kur herë Trumpi që 100, bëj a di këtë sa video. pojnë 8 herë Jo, se ke- 104. Apo të ngus kush, po me telefon. Çka ka është Ti, jo, nuk u që jo, Po, jo, shtet është ai është i shkputur. Shiko, nuk ka problemi Pe këtyne filikoça aftu me telefon. Është i shkputur. Nuk është problemi Po, sa ndeshje gjyqkojnë Jo, gjyqtarët. publik ta ndryshon, Ai çfarë ka po, ndodhur ma është një shqetësuese që i Bujar. ndodh një organizatori si Prit pak, FIFA. po që ky kampionati problemi. botëror, FIFA- pavarësisht cili vend e Ka organizon. mujt Prit bujar, pak, bujar, ka FIFA i mujt ka me nal, me akredituar. ndalu për një kohë caktuar në Po këta 24 se orë. dina sa numri, edhe o, dash zotni. mu leju mu Me verifikuar, verifikuar, po. lutem. O, FIFA, jo, shteti s'përzihet. FIFA është edhe atë noni Shteti tha- përzihet Jo, jo, e ban shteti e ban s'përzihet. Adnan, a ka mundur ta bëj A këtë të kallzoj diçka? Amerika për arsye për ta fit për Eliminu kundërshtar. Unë po menoj që me këto Amerika nuk jap siguri për me shku në botëror. Është njëjtë, sikur ti po më thirr mu musafir për këtë emision, edhe me dalë njoni poshtë me thonë mos shko. Por mos me shku më ka thirr njeri, kjo është kryesori për sonte 7 minuta. Po se të kum po të ne, kum po të ne, mat mat mat. Mirë, mirë, më me po. Po, ai sigurimit. Ai ka thirr në emision, po ti tash mi çish stup që gram orë. Ja, me çish stup që gram orë. Po pse jo, se kon me stup pse kjo ka pikë. Me qëllime, me qëllime përmenda këto, jo pse nuk e dim ose pse mund ndodh, po në të ardhmen, një shtet organizator, Ramiz, në të ardhmen, një shtet organizator mund ta bëjë një gjë të tillë. Ramiz, atëherë FIFA mos i zgjidh dhe referat. Jo, nane po, nane, nane, ka dal. Në një, në një, në një garë ku janë 104 ndeshje, parafërsisht trupa gjykuese janë 1000 njerëz. 1000 gjyqtar. Pas të dy ekipeve. Veç që kjo ju del problem, veç me shta, ju del problem. Edhe gjyqtar kryesor anësor janë 1000 njerëz. Po. Për 104 ndeshje. Se ata mos e mos e kanë të jek, mos e kanë të jek me shart jo, janë verifiku krejt. As gjerman as turk. Po. Janë të të gjitha shteteve anëtarët të po, FIFA-s. Kryesisht kryesisht, hajde po themi hipotetikisht, më të mirë të mundshëm që i ka në renditje FIFA. Dhe tash, jo domosdoshmërisht, FIFA e din që njoni, Hajriz Hajdari, gjyqtari po, më i mirë i po, po, Kosovës, është i lidhur me organizatën terroriste e ETA. Gjithë, ai s'ka të dhe ai, ai Kollina atje, ai Kollina atje, ai nuk e din që ky është anëtar i ETA-s. E din, e din, Nuk e din, nuk e di Kollina. Si din, jo, mare, e din. Kur shkon, ti shkon aty policit Miami, ai se për herë të parë, për herë të parë, ka nuk e i ko gjatë aty. Për herë të parë, për herë të parë u dol ky, u dol në në arenë ndërkombëtare. Ai ka referuar Salionin atë gjyqtar. Që ky gjyqtar. Nuk e di. Amerikë s'ka gjykuar. Unë e menoj edhe një Ramiz. Në Amerikë s'ka gjykuar. Si s'ka gjykuar as ti tjetër. Që ti shi edhe ti plot gjyqtar si s'ka gjykuar në Amerikë. Lutem. Gjyqtar. Unë po menoj që a kanë shkuar Ramiz. Gabime të tilla, ju e keni rast. E ka ligjin, e ka ligjin e vetëm janë boçi. Ka det. O zotni FIFA ka majt. FIFA për kryetar FIFA s'ka votuar njeri që ka marrë 30 vjet burg. E kupton? 30 vjet u dënu njeri që i ka çu dorën për president FIFA-s. Që çka o FIFA? Kush është? Në, në kryetarin e federatës caktune. Ah, okay. Mendova që po. E në Amerikë nuk ndodh ky njeri i dënun me marr pjesë në një vend ku merr vendim për këtë burg. Ka formë verifikuar të Ramiz. Do të më verifikuar. E keni. Çfarë FIFA o kjo? A e rrezikon kjo në?